Dhe çfarë ndodh? Ai njeri që është profesionist, ai që është gazetar profesionist ose këngëtar profesionist, mbetet në hije. Sepse janë këto njerëz që publikojnë marrëdhëniet e tyre sepse shikojnë që njerëzit kanë shumë interes për këtë marrëdhënie. Jo, më kuptoj diçka. Dhe unë nuk kuptoj diçka, ja një sekondë. Ja ta bëre edhe replikat bëhemi. Unë nuk kuptoj diçka. Si ja bëjnë këtë karrierës së tyre, sepse të publikosh historinë tënde roz, njerëzit do harrojnë kush je ti. Do merren vetëm me dashurinë, pra me vlani i filanes, Albulena e X-it. Kupton? Do merren me lidhjen, jo me dashurinë. Si gazetar. Dashuria është në zemër, nuk e shën me sy. Do merresh me lidhjen, jo me dashurinë. Patjetër, patjetër. Shikoj se vajtet e dashuria çfarë është, se dashuria mund të jetë që unë e shikoj për shembull që me Bledin më jep një ngritje në karrierë, më bën të ndihem më mirë, më shpejt nga Bledi. Mund të jetë atë jo një sekond, sa kompromise, sa kompromise bëjmë për dashurinë. Do të jepje gjatësi. O ke ndonjë hap të tjetër, apo që don kompromise për dashurinë? Nuk jam dakord që të bëhen kompromise për dashurinë, po çdo dashuri ka kompromiset e veta. Jo, jam dakord që të bëhen kompromise. Çdo dashuri ka kompromiset e veta. Për fat, unë rrim me një person se më bën të ndihem mirë. Apo shumë revolt dhe nga që dua ti drejtoj pyetjen, kush janë këta njerëz se në momentin që the për famën e dobët dhe fenomenin që shpjegove, folje me revolt si kur kishe dëgjuar ose parë diçka. Ku je bazuar në këtë që thua një tani, x qift? Është hipokrizi që ma bën këtë pyetje, sepse në showbiz ka çifte pa fund që nuk janë real, nuk janë të vërtetë dhe përdojnë në private. Pa tjetër, dhe kjo nuk ndodhë vetëm të personajet publike, kjo ndodhë të influencer, të bloggers që përshesin njëtën e tyre, histori të rost, për të bërë pak më shumë personazhe publike dhe që t'i afrohen sa më shumë ekranit. Dhe t'i afrohen sa më shumë sponsor. Si Brisi Dashea e këtu, ku është problemi këtu të shesin s'pa marrë? Shiko, unë nuk mendoj që është një problem, për derisa ato e shesin një dhe në tyre, kjo është një problem, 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 Ka një lloj negativiteti dhe një lloj mos dyshimi të çifti. Gjithmonë unë mendoj që kur dy njerëz janë bashkë, është gjë e bukur dhe jemi ne ata që e prishim duke bërë gam-gam. Pse jo të jemi pozitiv, pse jo të mbështesim dhe pse jo të urojmë që të jemi sa më gjatë duhet të jemi. Kush nuk është kundër asaj, por kjo që thot Gerta, që bashkohen për klikime, që